Do ta vras, do ta vras, nuk më blejnë gjë njëherë, nuk kujtohet fare për mua. Gruja, omi, që ke kështu ti që ke e vrenjtur në fytyrë? Ha, u ktheve nga jetëm, asgjë s'kam. Oh, e po gjë e paske ti pra, se derisa thua si gjë, po qa ke e fal? Po si qa kam, si qa kam? Kishte bërë Purity super ofertë dhe ti s'ma ke marrë akoma. Oh, kishte bërë shumë? Qa oferta është, ku i pe? Po pra kishte bërë shumë oferta. Tre i pash te faqja Instagramit edhe një e kishte bërë te faqja webit. Do marrim atë të webit, mendoj. Do me thënë do ma marrësh, se s'po e marr vetë, se tashi pak më blina i gjë burri dheut. Po se vrit menjen fare zemër se i kam bo llogarit. Po qa llogaria ke bërë, qa llogaria? Ua, dera. Na, gruje, na. Ua, zemër, për mua këto? Po, ua, nuk e di, po ndihem shumë budallaqe tani. Ha, me thonë drejtën gruje je i qik, po herës tjetër mos të të fla. Pa merak, se nuk do më flasi goja para kohe. Pa merak, të dua shumë.